ku vetëm pak minuta më parë ka përfunduar Mesha në përkujtim të 27 vjetorit të ndarjes nga jetën e Terezës, por dhe në përkujtim të asaj çfarë është më e rëndësishme, dita e Shën Terezës Kalkutës, ditë kjo e caktuar nga Selia Shenjtë në Vatikan si dita që i kushtohet nënës Terezë. Ne mësuar të themi Nën Tereza, por Shën Tereza e Kalkutës, një ditë pasi ajo u shenjtërua në vitin 2016 në një mesh dhe një ceremoni gjigande në sheshin Shën Pjetër, ku kishte pranishëm mira e mira pelegrin të ardhur nga vende të ndryshme të botës, padyshim bizotronin shqiptarët, por edhe indianët, sepse Shën Tereza, siç e ka dhe emrin Shën Tereza e Kalkutës, e kaloi pjesën më të madhe të jetës së saj në Kalkutë duke i shërbyer personave të pamundur, të varfërve, të sëmurve dhe atyre që ishin tërësisht të lënë pas dore nga shoqëria, ajo për kujdese për ta, duke u bërë një nën për gjithë personat e pamundur në Indi. Ndërkohë, me rast me shëndërimit të Nën Terezës, edhe në Gjirokastër janë organizuar aktivitete në nderim të saj. Një mjeshtër që gdhënd druri në qytetin e Gurt ka krijuar suvenire me imazhin e Nën Terezës, të cilat kërkohen nga turistët në masë. Në qytetin e Gjirokastrës në përvjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës janë zhvilluar aktivitete të cilat kanë patur në qendër jetën dhe kontributin humanitar të saj. Në këtë kuadër, në kineman e qytetit u shfaq filmi dokumentar Jeta e shenjtores Nën Tereza. Shqiptarja që spikati me aktivitetin humanitar në të gjithë botën është motivi preferuar edhe për punimet karakteristike. Mjeshtri i drugdhendës Anastas Petridi ka realizuar suvenire me imazhin e Nën Terezës, të cilat janë mjaft të kërkuar nga turistët. Jam munduar që ta bëj gjatë këtyre viteve në mënyrë të tillë që të jetë një produkt i tërheqshëm ose një suvenir i tërheqshëm nga ana e vizitorëve të huaj dhe vendas, sepse si figurë ndërkombëtare humanitare, ajo është e njohur nga gjithë bota. Dhe me të vërtet ka qenë një produkt i tërheqshëm. Jam munduar ta bëj në dy procese. Do hënë dhe të gdhëndur edhe në procesin pirografisë. Artizani Gjirokastrit shprehet se ka përjetuar emocione të veçanta duke punuar në dru portretin e Nën Terezës. Me të vërtet kam ndier shumë emocione duke bërë figurën e saj dhe kjo ka ndikuar dhe për mirë, sepse emocionet gjithmonë të bëjnë që ta realizosh në mënyrë perfekte atë figurë që ke ndërmend ta bësh. Dhe për të mësuar më shumë lidhur me këtë gjarje shumë bukur në Gjirokastër, por dhe me aktivitetet e tjera që kanë bëjnë me Nënën Terezë, kam kolegun Blerim Kore. Blerim, përshëndes, faleminderit për materialin shumë të bukur që kishe sjell. Por çfarë ka tjetër në Gjirokastër kushtuar Nënën Terezë? Atëherë përshëndetje themi, duket se Gjirokastra ka realizuar një nderim të veçantë kushtuar Nënën Terezës. Gjatë mbrëmjes së djeshme në kineman e qytetit është shfaqur një film dokumentar mbi jetën dhe veprimtarinë humanitare të shqiptarës së madhe Nënën Terezë, ndërkohë që krahas elementëve zyrtarë që aktiviteti është organizuar nga bashkia e Gjirokastrës, duket se edhe banorët dhe kryesisht artizanët kanë përcjellë emocionet e tyre. Siç e ndoqet edhe nga kronika, jo vetëm mjeshtri drugdhëndës Anastas Petridi, por edhe artizanët dhe zejtarë të tjerë për gjatë gjithë viteve të fundit e kanë pasur Nën Terezën motiv të suvenireve turistike të tyre, pra motiv të punimeve karakteristike në Gurt të Skalitur, drugdhendje që ndisje tradicionale. Janë disa artizanë të cilët gjatë viteve të fundit e kanë pasur Nën Terezën lajmotiv të dhe motiv kryesor të punimeve të tyre karakteristike. Dhe aq më tepër, sot në ditën e shenjtërimit të saj, këto punime janë përcjellë më së shumti kryesisht për vizitorët e huaj, por edhe për banorët vendas. E rëndësishme është se figura, imazhi, jeta dhe veprimtaria e kësaj humaniste aj të madhe me origjinë shqiptare ka përcjellë emocione të veçanta jo vetëm te banorët e qytetit Gjirokastër, te banorët të moshave të ndryshme, por edhe te turistët vendas të huaj. Ashtu siç e theksoi edhe mjeshtri drugdhendës Anastas Petridi, pikërisht këto emocione të tyre janë përcjellë nëpërmjet punimeve të ndryshme karakteristike, duke krijuar suvenire të veçanta që jo vetëm turistët e huaj, por edhe banorët, turistët vendas i marrin si kujtim nga udhëtimi i tyre në Gjirokastër. Ndërkohë gjatë mbrëmjes sotme do të jenë një grup
muzikantësh, instrumentistësh gjirokastrit, të cilët në mjediset e teatrit Zinisako do t'japi një koncert të veçantë instrumental i cili përkon me 5 shtatorin ditën e shëndërimit të Nën Terezës. Pra, aktivitetet do të vazhdojnë edhe gjatë mbrëmjes sotme të organizuar nga bashkia e gjirokastrës në bashkëpunim me elementet e kulturës dhe ky aktivitet është pikërisht i mbrëmjes sotme në teatrin Zinisako, është pikërisht me një grup instrumentistësh të cilët do të përcjellin pjesë të ndryshme dhe aq më tepër interpretimi tyre përkon me 5 shtatorin ditën e shëndërimit të Nën Terezës. Brahim Kore, shumë faleminderit për këtë raportim.